Terror. Mo, për rok një njerë. Me gjuaj tjene domateve të prishura drejt në dërtesës dhe qeverisëve, vendosje shënoj për mbylljen e takimit Thaçi Tahiri Kuper. Lauko Njufca tha se vetë vendosje po proteston kundër bisedimeve politike Kosovë-Sërbi e të paralajmëruara edhe nga vetë ndërmjetësuesi Kuper. Si pas ti takimi sotëm në mes të Kuperit dhe zyrtarve të qeverisë, një kosisht regon se po përgaditët tereni që edhe veriu i Kosovës të jetë pjesë e bisedimeve. Lëviza vetë vendosje është kundër çfarë do pazarlëku të politikanëve të korruptuar që i bëjnë pas shpinës e qytetarëve. Ne mendojmë që askush nuk e ka në Kosovë mandatin për me negocu për teritorin e Kosovës. Kështu që ne jemi fuqimisht kundër çfarë do negociatash dhe çfarë do pazari për teritorin e Kosovës, në këtë rast për veriun e Kosovës. Aktivistë të vetëvendosjes në dalje të ndërtesës së qeverisë hodhën domate të prishura edhe mbi eskortën e ndërmjetësuesit Kuper. Ndërka që përmes komunikatës për media, kryeministri Hashim Thaçi dënoi këtë veprim, duke cilësuar si të ulët që dëmton imazhin evropian të Republikës së Kosovës. Shpalosja e ambicieve politike duhet të bëhet në mënyrë institucionale dhe demokratike në parlament e jo përmes dhunës së shfaqur kundër zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian. Këto veprime janë të papranueshme dhe si të tilla të dënueshme nga qeveria e Republikës së Kosovës, ka thënë Thaçi.